Konsumimi i ujit të pishëm gjatë stinës së verës është gjithmonë më i lartë. Kjo të ndikuar nga temperaturat e larta në këtë sezon. Njësia vendore e kujdesit shëndetësor në Korçë ka vijuar kontrollet e saj në shumë subjekte, por dhe në familje të cilat përdorin pusin si burim ujit të pishëm. Sipas specialistit Nikola Minga, kontrollet e ushtruara deri më tani kanë treguar se uji është brenda standardeve. Ajo që në disa raste ka sjell problem është uji i pusit në disa njësi administrative. Sipas tij, qytetarët duhet të tregohen më të kujdesshëm pasi brenda në pus mundet të futen insekte të ndryshme, të cilat bëjnë kontaminimin e ujit, ndaj nuk mund të konsumohet. Ata duhet i drejtohen njësisë vendore për kryerjen e analizave laboratorike. Nga ana jonë vazhdon monitorimi i përditshëm, jo vetëm tash në bar, por gjatë gjithë vitit më vazhdon monitorimi i përditshëm i ujrave i ujit të pishëm në të gjithë rrethin e Korçës. Një apel që t'i bëja qytetarëve është, sidomos atyre të zonave rurale, të cilët përdorin ujin e puseve, të jenë shumë të kujdesshëm, pasi ujrat e puseve janë shumë delikate dhe mund të krijojnë probleme të erëpashershme. Deri në momentin që flasim, nuk kemi patur ndonjë problem, nuk është konstatuar ndonjë problem, megjithatë është një punë që cila është në vazhdimësi dhe shpresoj mos kemi probleme, të paktën nga ana shëndetësore. Minga mëtej bën me dije se në pjesën më të madhe të mostrave të ujit, të cilat janë marrë në gjithë pjesën e Korçës që kjo njësi përfshin, nuk ka pasur raste kur qytetarët mund të jenë sëmurë nga uji i pishëm, por në këtë sezon, kujdesi duhet të jetë i dyfisht.